pyetje drejtuar UD muftiut. Pse ti, UD mufti, të vjen mirë të shkaktosh shqetësime dhe trazira në të tovë? Në interes të kujt? Pse të pëlqen të jesh trathar? 2. Pse kënaqesh kur thua se mendimin e reisit do të hysh me policinë në muftini? Prej kure bënd bashkësinë fetare islame pjesë të ministrisë të punëve të brendshme? Pse i lejove vetës të bënsh servil i shaqir fetaj kundër muftinisë të tovës? Pse kre pranuar të jesh vegël e një njeriu të sëmur shpirtrisht si që është shaqir fetaj? Pse luan me emocionet e kolegeve që punojnë në muftinit të Tetovës, duke ju thënë keni e s'keni roga, pastaj se ti u a ke lëshuar rogat? Kjo ka ndodhur ditën e xhumë, ditën e premte, kur duhesh të riaseri të lëshoj rogat. Rogat vinë nga buxheti i muftinis, kurse riaseti e ka obligim të lëshoj rogat. A dhe me këte do të taleni, me i darën e njerëzve? Turp, shakir fetaj, turp, ushtruesit të detyrës mufti. Ofert opinionit të dashur besimtar dhe të nderuar hoxhallar, mua muftiun legal dhe legjitim të Tetovës nga muftinia më largon vetëm normativa dhe kushtetuta e bashkisë fetare islame. 2. Hoxhallarët e muftinisë që shërbejnë në për xhami. 3. Këshillat e xhamive. 4. Xhemati i muftinisë të Tetovës. Dhe 5. Por, asnjëherë nuk mund të më largojnë dëshirat e sëmura të shaqir fetaj dhe të UD muftiut, që janë antikushtetuese dhe jo ligjore, edhe përkundër kështimeve barbare, se me forca policore do të bëjnë terbije dhe do të nështrojnë muftirinit e Tetovës, hoxhallarët dhe xhamatin e Tetovës. Kjo nuk do të kaloj kur. Pyetje antarëve të riasetit, që kanë bajtur mbledhje antiligjore dhe antikushtetuese, dhe kanë heshtur dhe kanë votuar pa fije turpi, pse pranuat që më 8 nëntor të mbani mbledhje antikushtetuese, ashtu si që bët natën e 21 maj 2023? Pse bësh shkarkim dhe ngarkim antikushtetues? Pse heshtni e nuk flisni? Kush ju frikson? Kush ju kërsnon? Dhe në fund, kërkes nga qeverisja lokale dhe qëndrore, si dhe nga ambasadat e huaja që veprojnë në vendin tonë, nga qeverisja politike lokale dhe qëndrore, si dhe nga ambasadat, kërkojmë të veprojnë në ruajtjen e kushtetut shmërisë së bashkisë fetare islame dhe mos lejohen ndërhyrjet të jashtme, të mos lejohet që në muftininë e Tetovës të përdoret dhunë policore në zbatim të vendimeve antikushtetuese, si në vitin 1997 në komunën e Gostivarit dhe të Tetovës.